Am luat și Nicusul pe șoceleana. Mă, și Nicusul se pasca pe zanjumi. Cucu. Pe unde ar chiește pascum pe obră? Ai, e poșul vet în decun. Pă, pă, decun, decun. Edem ciun. În bregea mis. Ochii și-n dol. Nana șeche. E babali. E mizea lor țadicue. Istrefie. Zocie. Hoche. Vlaznit hagia. Hagia Idrizie. Dinje. Shabanie. Ochii și-n dol, bră, tu e împrite, tu e chiajt me lut. O qa shumë uzova që kisha pas dekshi, po ju bëj be, ku ursi shakthujen këtë botë të pshut. I këmore, el sa më rahatuen, e ma bon venina, të, me njëher e njujt nisen me më për vetë. A jeti quni, po valoj thash vetë quni, veq i se kom ljahutën me veti. Ani s'ka dërta, ti je le e je rritë në katon, da, thash po valla, le e rritë në katon, edhe që ban her me ljo, her me vjeta, mirë bëtta. Ti tha je quni i hotit, ha? Jo mërë thash, unë jem quni i drelajve, le e rritën drelaj. Pa as jeti qun mulla, bajlaktari i hotit, a jo mërë vla thash, unë jem qun alia i aliresh që tu le rritën drelaj. Qu, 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 tha ik, hajde, respektu i tha, si na kem kujtua që je qun mulla, bajlaktari i hotit, hajt ikti prej kësaj dynjaje, mërë enjo i thash, Moni bre, në kohë se e keni veç një vend lirë për këtë shpirtin tem, kur bre nuk isha këthyve në të botë, pshut, jo, atha nuk mundemi me ta mor shpirtin pa urnin e Zotit. Qo, edhe, qova ka daldole, po, a, ku qeni zonë, që Zotit vetë, më thët, prit biro, prit biro, prit biro, prit se na duhesh, ka dalë zoni fort, ti të e bërtit për qatë farë qakorin, qo me shkua drejt e të mira lana tu në Amerikë, se këta shuqa lana tu, këtu, në rrugo, këta e në bon pike pest, si gjen mo, asën bjesh, asën vrni, ja, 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 të mira lana duesh me shku, se po dun me ko prej mërzije, e i kanë zgatë durët për mi e oqian, po tut në mos po më rrinë në Evropë, po të lypin, mërë po të lypin ty mja u hjek malin. Qo më shko se po i një të e bërtit, po thonë, ne, në haqjaj, në vaganica, që në gortë ne kanë shtin thit livadheve, hajde quna ta bojmë dërtë. Këta të stakajve, këta i kanë morë kosat, po i kanë morë kosat jë ndalë në mokna, edhe po thonë, hajde quna lija se vesh ty po të presim edhe kerin, e me hinë luft me të Cernagorën. Këta bokt i këshinë marë sakicat, edhe jenë gjitë në majet shriz, e po dur me hinë shekullarë, veç Tahir Coli u ka dalë për para, e po ju thejke prit një hertë këtheje quni prej Miralanave të Amerikës, e të këshim se qka me bon. Ajtë mare, këta koshutani, jo koshutani, po dojke mjau qëlamit kryt me gura pesha, Cernagorëve atjen ka luder, ky Kadri Bajri isha në halë me ta. Ja, pa aja është mësu me bën luft me jatagona, me pushkat gjata, e kështu tash me gurë. Marre, bre, po thot që është me gjujt me gurë. Iha, pepajt, po valla pepajt. Me lamë zënelin, e me selim rustemin, ishin dalin hajla, e kishin marë këmesat, e t'jon hidromodolit të poshtë. A, bo, baj, më mërë, zote, thash, po ku janë drejlajt? Jo, tha, drejlajt janë bashkua që aty të gjamia, e kanë me të e boseri, a, në ngutëshi, në thëjshin mos ju zoftë në ta në drejlajt, hajtë një tash, luftonin mujshi, pa jashar haqen e pa ne. Regjajt, regjajt e kishin ka përcyë, mërë limin me demisufin e mërë gjavdi, po mërë, po veç po më pritëshin mua, po më pritëshin mua me shku e me folë boshnjok që me Mark Milanin edhe me bo dërt tash a, apo e bojmë luftën si atë herë me Mejdan Gji, apo qysh me e bo, a ja, dë bite Markut, kishin që e pjalli, kishin thonë, ja kësaj radhe du me bo luftë me Ljahuta. Pa ju kënone Ljahutën e malsis, e na pe kënojmë kunoren e maleve. E qaj qitë kënon mas gjatit, qaj ka me pitu qakorin. Aj, dhe shuj se të ko puna mirë.
po se kjo lahuta e malësisë e fishtës është me gjatë, me madhe se sekunora e maleve e një gushit. Po pra... E, jo, këta shtupeqi i vogët edhe shtupeqi i madhë mas mirit ata, se ata ishin dalë në qafë qyqës e kishin vun pritët. Mustaf Sejda, boj kebe, nuk ka me guzu peja, në në gjitë për pjetë, as nuk ka me guzu cërna gorja, më ratë e pushtë. Ka dalë, bre, zotit, thash, qysh, bre, për në rrugova jemi mësu me bon luft me jatagona, e me kobure, e me pushkat gjata, a, tha, thar, pushka. Qva e tha, qysh munish me mashtru natën. Ja, veç me kosa se ku t'ju në zonë, me kosa ndorë, ju muni me rajtë, me thonë, jemi dalë me kosit livadët. Ku t'ju në zonë me sakica e me kmesa, ju muni me thonë natës, e, po në rrugova gjithmonë kemi prej drunë, e jemi të e prej drunë, e nërën tjetër, ja vjek një kujtë cënagorës. E që qështu u, thosh me veti, po sot me që në mërë të kënë bokta, Miralanat e mi, mëre... Qo tha, mos më baj të fjallim, du është më shku sa ma shpejt, mja u jek mërzin, mo mërë, zotja, thash, po kum gjetët për bashkëmun, kum gjetët bashkëmun, si pashat madhin, zot, kur gjotë mirë, s'kom bo, as për rrugoven, as për rrugovanat, shuj, mëre, qeni plak, tha, mos rej, tha, be qeni plak, bre, se s'kom pa në ty, tju, gërval, her, në lic, her, në mokna, her, të qeni, haaa, mos lash zoti pat marru ty që i lunë gurët e kufinit. Ti po donë mu me më largu prej qakorit e qafës dilit, a jeti që kështë? Ti po donë me më rejtë mu, zëse di unë sa vjërshat i ke shkrua ti, e sa librat për ata Demisufa, Rexhavdia, Kadri Bajla, Hysen Bajla, Rizumera, Hanil Turku e... Rambajrushi, ti më rejti në ta emë, se une nuk i di. Qo, a përshë, qa ke boti për uvogën? E po thua, bre, qeni, plak, po thua, ku gjo s'kom bo pashat më të zët. Qa, që rëndu mërë, kur më tha qeni, plak, sa, mos t'i shkon zëtëve, që, ja, gjerë në shorë, në huat i kofshin falat, i që shmjak të dhjumër e fjallin, ja, edhe më tha, nisu, tha, duesh me shku, e me ju thonë, e me i bo bashkë, e me t'ja ungre vesht, e me t'ishtin kret një thes, e me ju thonë, mëre ju tonë jetën i njëhi për një gërkljani. Dhe i ke zoti me thonë, për një gryke, bre, nejse. Edhe kur delëshin nalt, i kapshi pushtë në kra, e shkojshi moje të eknua kongë malësor që e të eruit kufinin. A jeni ju, bre, që i kini pi ujnë në një vadë, nejse, bre, dhe i ke zoti me thonë që i kini pi ujnë në bistricën e Lugu. Bile, më ka thonë zotit thuju, a i një që ata që i kushkëshin bjellu, i zbrazëshi thast me shiqer në bistrit, prej not pionve, e ju thosh, ja, pini, pej, shërbet, het, met, en fytë, se po të qeras rrugova, a i një ju që ata, a i një, u met, en fytë, edhe moza e tinarve, që i e bleshi sytë, e shgarkojshim lomen e bylmetit, bile për kompirët e grëllitun, asë si bat fjallë, ja, tas në gjeshi me i shkarkua pe kalit heq, e tash s'po donim lëndi mu për qakorin, ha, në fyt ju meqin edhe kompirët, edhe mozat dinarit, edhe shërbeti që jo kemë dhonë, që qështu thuju, e, shtëngojo pak të rak, mo, bre, zoti, thashe, po kum gjete, bre, bash mu, mo, bre, thash, po tash, qysh me shku atje, që i ku të shkoj atje, ata miralonat e mi kanë me kujtu që unë një marrë, me dy pare, aj tash, durën zemër kanë një, mi kanë pojnë, ka 50 e 100, hajt, 500, hajt, 1000, se pasha, që la mullojnë e drele, kur 10.000 dolarës mi kanë dhoni, jo, kungu zotin, ja, shujti, ti hajt atje,
edhe faljau ka i libër më shumë erpore. Ja, ja, i libër dhe shfaljau, se ata nëzi po presim mërë me t'i lezu ato vjërësa që i ke shkryu ti për që ta emna që i për i përmet ti. Ata, si janë ta keri, saku, zhuja, zhuja, a i tjeti, si ka nëmë, se ti din se u ty bërë një dhiju në Bikalia, për shumë, ku e din zoti, ku shënë Bikalia, quni e din. Ti munish mja ush në zemrat, edhe ti shkoju atje e thuju mu zotim ka qua që tu me ju bo bashk, edhe jepja u librat, a di pse, si kur ti lezojnë ato vjërshat tua, po, ata kanë mu shtretu i lezu kada dole, e kanë me pushu shpirtin, kur ti lezojnë për qakurin, e kur ti lezojnë për mokna, e për dromodol, e per hajl, ku kur të lezojnë për gjishenin që duhet mu la vers me fladit shpirtin. O, zëti ma, o, kur të lezojnë për boronit, sa bre qësh kemi mlel, e qësh i kemi majt vetën shtrum të i mil, ka me i marë gjumi, kanë mu kënoj.